Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Rreziqet e qepës jo të gjithë i dinë. Ajo mund të shkaktojë këto dëme, të cilat askush nuk jo e tregon. Të gjithë e dimë se qepa është një perime e mirë, që duhet konsumohet rregullisht. Megjithatë, qepa mund të shkaktojë edhe dëme për të cilat asnjëherë nuk është folur. A e dini se të hani një qepë që është e qëruar, një ose disa ditë më parë, është shumë e dëmshme për trupin tonë. Para se gjithash, duhet mbajtur parasysh se qepa është një antibakterial i fortë dhe antiviral, njësoj si hudhra. Për të qenë të saktë, këto ushqime nuk janë në kundër gjithçkaje. Në praktikë, këto ushqime tërheqin bakterie dhe viruse tek vetja. Ato janë magnete të vërtetë për bakterie. Pra, duke lënë një qepë të hapur, madje edhe një natë, do të thotë të absorbojnë të gjitha bakteriet në mjedisin rrethues. Ngrënia e saj, një ose disa ditë më vonë, do të thotë të gëlltisësh të gjitha këto bakterie me një lëvizje të lehtë, duke shkaktuar helmin bakterial në stomak, ose probleme me tretje. Për të njëjtën arsye, përpiquni të mos hani më qepë kur hani jashtë, pasi restorantet e qirojnë në sasi të mëdha, për disa ditë, për përgatitjen e ushqimeve. Ka një ngjarje mjaft të famshme të vitit 1919, një vit në të cilin sëmundjet vranë miliona njerëz, më shumë se 40 milion. Një mjek amerikan u përpoq të hetonte arsyet e sëmundjes në masë të fëmijëve dhe femrave të prekura. Ai zbuloi se fëmijët kishin mbetur në mënyrë të pashpjegueshme të shëndetshëm. Nënat e fëmijëve thjesht deklaronin se gjithmonë mbanin një qepë të qëruar në shtëpinë e tyre. Mjeku i habitur kërkoi të shqyrtonte qepën në një mikroskop. Dhe ai zbuloi se brenda këtyre qepëve kishte mjaft viruse dhe bakterie. Me fjalë të tjera, fuqia magnetike e qepëve mbi bakterie kishte vepruar gjithashtu nga distanca, thjesht duke lënë të hapur në një dhomë. Mos harroni, është e rrezikshme prerja një qepë dhe konsumimi i saj ditën tjetër. Qepa bëhet shumë toksike dhe pas një nate dhe krijon bakterie. Këto bakterie mund të shkaktojnë infeksionet të stomakut për shkak të sekrecionet të tepërta biliare dhe elmimit me ushqim. Pas ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Kujdesi nga qepa, disa fakte interesante që duhet t'i dini për vetit e dobishme dhe të dëmshme të qepës. Në vitin 1919, kur gripi kushtoi jetën 40 milion personave, një doktor vizitonte çdo ditë fshatarët dhe femrat në përpjekje për të ndihmuar njerëzit të luftonin sëmundjet. Shumë fermerë dhe familje të tyre ishin prekur nga gripi dhe kishin vdekur. Një ditë, doktori vizitoi një familje dhe për çuditë e tij, të gjithë familjarët ishin të shëndetshëm. Kur doktori pyeti se çfarë bënte ndryshim nga kjo familje, gruaja e fermerit u përgjigj se kishte vënë një gjysmë qepe të qëruar në pjatën dhe në secilën dhomë kishte vendosur nga një pjatë me qep. Doktori mund ta besonte këtë dhe i kërkoi gruas nëse mund të merrte njërën nga qepët për të parë në mikroskop. Ajo i dha njërën nga qepët dhe pas vëzhgimit në mikroskop, doktori gjeti grupin e virusit në qep. Tashmë u bë qartë se qepa tërheqte bakterie, duke ruajtur në këtë mënyrë shëndetin e familjes. Ne do ju sjellim disa histori të tjera, të cilat kanë dhënë rezultat me përdorimin e qepës. Disa vite më parë, shumë nga punëtorët e një parukerie kishin shqetësime nga gripi, dhe po ashtu edhe disa nga klientët. Vitin tjetër, pronarja vendosi disa vazo me qepë në ambientin e punës, por çuditë e saj, asnjë nga stafi i saj nuk u sëmur dhe nuk pati asnjë shqetësim atë vit. Shumë persona në përbot kanë raportuar të njëjtën rezultat pozitiv pasi kanë provuar këtë efekt të qepës. Provoni dhe shikoni vetë efektin që do të keni nga përdorimi i qepës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Ja disa fakte të pabesueshme për qepën, të cilat askush nuk i ka ditur. Sido që ti konsumoni, të gatuara apo jo, nga qepët, organizmi ka shumë përfitime të mëdha.
Nëse deri më tani u keni bërë naze për shkak të aromës karakteristike, kjo nga nivelet e sjufurit, kur ta dëgjoni se sa ushqyese është kjo perime, problemet e mësipurme as do t'i merrni në konsideratë. Komponimet e sjufurit të qepës formohen përmes një reaksioni enzimash, sa herë që shtypen ose priten. Sipas studimeve, këto komponime të sjufurit janë më shumë përfitime shëndetësore, por e mira është që qepët të konsumohen të pagatuara për të marrë maksimumin e lëndëve ushqyese. Këto të fundit ndihmojnë në parandalimin e formimit të mbikëqyrjes së gjakut, duke ulur kështu rrezikun për sëmundjet kardiovaskulare. Gjithashtu këto komponime mund të zvogëlojnë prodhimin e kolesterolit jo të shëndetshëm në trupin tuaj. Në këtë video do të listohen 5 arsyet përse qepa e kuqe duhet të jetë pjesë e regjimit tuaj ushqimor. Evetita antiinflamatore. Sipas një studimi të vitit 2013, quercetina, një enzim aktive antiinflamatore, është vërtetuar se relakson muskujt e rrugëve të frymëmarrjes dhe mund të lehtësojë shenjat e astmës. Nxit sistemin imunitar. Polifenolet e pranishme në qepë veprojnë si antioksidant, duke mbrojtur kështu trupin tuaj kundër radikaleve të lira. Eliminimi i radikaleve të lira mund të ndihmojë në rritjen e një sistemi të fortë imunitar. Sipas Qendrës Mjekësore të Universitetit të Marylandit, quercetina e pranishme në qepë gjithashtu zvogëlon reaksionet alergjike, duke ndaluar trupin tuaj të prodhojë histaminë. Ato që ju bëjnë të qani apo të teshtini, edhe të kruheni nëse keni një reakcion alergji. Përbërës kundër qelizave të këqija. Në të gjitha dhojet e ndryshme të qepës, të kuqet janë më efektive në luftimin e qelizave të kancerit, të zorës së trashë dhe të gjirit. Shtresa jashtme e qepës së kuqe përmban quercetinë, i cili është një antioksidant që lufton radikalet e lira të dëmshme për trupin tuaj. Gjithashtu, qepët e kuqe janë të pasura me antocianinë. Këto dy komponime mund të bëjnë që qelizat kanceroze të vetshkatrohen. Rritja e nivelit të quercetinës dhe antocianinës mund të ndihmojnë në pigmentin e rritjes së qelizave kancerogjene në trupin tuaj. Gjithashtu, qepët e gjalla të kuqe mund të ndihmojnë në minimizimin e rrezikut të kancerit, duke eliminuar kancerin nga mëlçia dhe neutralizuar radikalet e lira, duke penguar inflamacionin dhe duke riparuar dëmtimin e ADN-s sipas indeve. Shëndeti i zemrës. Qepa e kuqe përmban flavonoide që ndihmojnë në shëndetin e zemrës. Gjithashtu, qepët e kuqe përmbajnë përbërës organ sulforik që ulin rrezikun për zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Përbërësit e pranishëm në qepë veprojnë si ollues të gjakut natyral, gjë që mund të ndihmojë në rrezikun e uljeve të sëmundjeve dhe të goditjeve në tru. Por duke qenë se shumica e studimeve janë të përqendruara te kafshët, nevojiten më shumë ulëtime për të kuptuar plotësisht efektet tek njerëzit. Rregullimi i sheqerit në gjak. Kromi, një mineral shumë i rëndësishëm, i cili është i pranishëm në qepë, ndihmon në rregullimin e sheqerit, ndërsa sjufuri ndihmon në uljen e sheqerit, duke nxitur prodhimin e insulinës. Një studim i vitit 2010 raportoi se kjo mund të jetë veçanërisht e dobishme për individët me diabet. Individët me diabet të tipit 1 dhe të tipit 2, që konsumuan qepë të kuqe, kanë treguar nivele të ulta të glukozës deri në 4 orë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Ja disa fakte interesante rreth qepës që me siguri nuk i keni ditur. Qepët gjenden në shumë specialitete dhe ju japin shije të veçantë të gjedhrave. Nëse dhe për ju qepët janë në perime të preferuara, atëherë do të argëtoheni duke lexuar disa nga faktet më pak të njohura që lidhen me këtë perime. Faraonët egjiptianë janë varrosur me qepë, sepse kjo perime ishte një simbol i përjetësisë. Në Greqinë e lashtë, atletët përdornin qepën në forma të ndryshme për të qenë më të fortë dhe më në formë. Kështu ata hanin qepën në sasi të mëdha, pinin lëng të kësaj perime dhe fërkonin trupin e tyre me qepë. Në mesjetë, qepa nuk përdorej vetëm në gatim, por edhe si ilaç për dhimbjet
e kokës, për rënjën e flokëve dhe për kafshimin nga gjarpri. Kolonët amerikanë sollën me vete në anijen e tyre edhe qepën, por ata zbuluan se vendasit e kishin prodhuar tashmë këtë perime në gatim. Kishin përdorur në ngjyrosjen e rrobave, madje edhe si lodra. Libia është vendi me konsumin më të lartë të qepës në botë. Këtë vend, një person konsumon 32 kg në vit. Qepa mund të ndihmojë tek kolitja, ftohja, astma dhe bronkiti. Lëvozhgat e qepës mund të përdoren për ngjyrosje të pëlhurave, madje edhe për të bërë vezët e pashkëve. Në kontakt me ajrin, kimikatet nga qepa prodhojnë gaz me bazë të squfurit. Prandaj çajmë kur grincojmë ose përdorim qep. Kina prodhon rreth 20 milion tonelata qep në vit. Sipas ulëntimeve shkencore, qepët mund të veprojnë në formën e parandalimit të shfaqjeve të kancerit kolorektal. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.